këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Imuniteti i fort në mbron nga bakteret dhe viruset. Ndaj është e nevojshme të furnizojmë trupin ton me vitaminat dhe mineralet e nevojshme, ndër të cilat është edhe vitamina C. Kjo vitamin është me rëndësi vitale për sistemin imun, e bën lëkurën të shëndosh dhe ndihmon në shërimin e plagëve. Vitamina C është e rëndësishme për shëndetin e eshtrave, kurse pa të, trupi nuk mund ta pranojë hekurin dhe proteinat e caktuara, të cilat i janë shumë të nevojshme për shëndetin e venave dhe ligamenteve. Dhe ja se cilat janë shenjat e para që organizmi tuaj i mungon vitamina C. Së pari, ndjenjë vazhdueshme lodhjes psikike dhe fizike. 2. Ndryshimi i humorit i shoqëruar me nervozizëm dhe zemërim parësye. 3. Rënje e imunitetit. Me këtë rast, trupi nuk mund të luftojë kundër viruseve, baktereve dhe mikroorganizmave të tjera të dëmshme, të cilat shkaktojnë infeksione dhe alergji. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.